por flamuri që zbriti apo që në... Në bifush. Në bifush, ishte një flamur që mua më të në fakt. Të gjithë janë habitur, fillimisht si nuk e kanë rëzuar dhëtë. Flamuri do të. i cili ishte jo flamuri autentik, qartësisht i njohur, që e kanë bajtur shqiptarët në kohë në gjarje shtë më dha dhe vazhdojnë të ambajnë akoma. Ishte një flamuri kompozuar në opinionin tim, apo i sajuar tima, po isajuar, uh, me elementët të cilët dilnin jashtë të kontureve të flamurit tonë komtarë. Me elementë si që ishte harta për shemull, apo uh, shtesat të tjera të cilat uh, si pasmeje janë të palejushme për uh, një uh, uh, popull, apo një shtet, apo një gjë që i bëhet, e dëmshme që i bëhet një populli, apo një shteti, që flamurin e ka gjënë e ti më të shenjë. Pa që Shqipëria etnike, ne dim të gjithës të Shqipëria me teritorit historike ku kanë banuar Shqiptarët autokton, pra dhëndas, dhe paracitja në këtë hartë apo paracitja e kësaj harte si komponent i asaj Në që u paracit si flamur, mm -hmm. e, si pas meje nuk është harta e duhur.